Hotel Restorant Arabella, një nga emrat më të njohur në mikpritjen kërçovare, shënon 25 vjetorin e themelimit, duke festuar një çerek shekulli traditë, shije dhe përkushtim ndaj cilësisë. I vendosur në zemër të qytetit, Arabella prej vitit 1999 ka qenë destinacioni i parë për udhëtarët, familjet dhe organizimet e rëndësishme në Kërçovë dhe më gjerë. Me ambiente elegante, kuzhinë kreative dhe shërbim profesional, Restorant Arabella ka ndërtuar një reputacion të qëndrueshëm si vendi ku takohen tradita dhe inovacioni. Nga gatimet autentike vendase deri te receta moderne ndërkombëtare, çdo pjatë është një përjetim më vete. Ky çerek shekulli shënohet me mirënjohje për klientët, partnerët dhe mbi të gjitha për stafin që ka kontribuar ndër vite në suksesin e këtij institucioni. Safet Selmani falënderon të gjithë ekipin, duke veçuar kuzhinierin Ismail Alimi, me të cilin ndan të njëjtin rrugëtim profesional që nga dita e parë. Pa ju, ky udhëtim nuk do të kishte qenë i mundur. Mirënjohje për përkushtimin dhe besnikërinë, shprehet ai. Arabella vazhdon të ofrojë dhoma moderne dhe të rehatshme, kuzhinë tradicionale dhe ndërkombëtare, ambient relaksues për pushime familjare dhe organizime festive. Faleminderit që na keni zgjedhur për një çerek shekulli, është mesazhi i stafit për të gjithë klientët.